është e qartë që jemi në harmoni të plot me detyrat funksionale të policisë shtetit në kuadër të garantimit të rendit dhe sigurisë publike në kohë zgjedhjesh, sigurisht në përputhje me parashikimet e kodit zgjedhor dhe të ligjit të saj organik. Këtu nuk konstatojmë të ketë prapaskena të prezumuara kur gjithë veprimtaria e kërkesat e kësaj dispozite janë për të garantuar një drejtësim të qetë dhe të rregullt të procesit zgjedhor të normuar dhe në ligjin organik të saj duke bashkëpunuar me administratën zgjedhore. Në lidhje me komentin e 4 të Presidentit të Republikës i cili dhe në këto argumenta ka ecur me teori subjektive, konspirative, përsëri konstatojmë të mos ketë referenca konkrete ligjore. E para në kompleks, jam i prirur të jap drejt argumentave shteruese që zyra juridike e Presidentit të Republikës ju ka parashtruar deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë për të mos jollosur, ndoshta edhe me padrejt, figurën e pjesës dërmuese të policëve, a 15.079 policia për mua, është një losëm nga 200 apo 300 individ cilët kanë qenë pjesë problematike e saj, është një losëm dhe gjithë trupa policisë. Nisu dhe nga fakti që i pjesë jëtë vogën të asaj që quhet formalisht opozit, e pa provuar në dy zgjedhjet e fundit, ka braktisur kuvendin dhe gjithë ky tension artificial i klimës politike, çështje mosbesimi për cilën 2017 shkuam drejt i qeverisë, formalisht teknike, vetëm për t'i prerë rrugë ndikimit policor në zgjedhje dhe nuk arritëm asgjë, do t'i bante mirë edhe kësaj majorance që ky ligj të mos futej për të shqyrtuar ose të shtyje atë ndryshoje ose të lije stok para 25 prillit.